Në Maqedoninë e Veriut vazhdojnë reagimet politike lidhur me ligjin për përdorimin e gjuhës shqipe dhe vlerësimin e Komisionit të Venecias për pezullimin e përkohshëm të tij. Kryetari i BDI-s në pushtet, Ali Ahmeti, ka kërkuar që mos të kishë përdoret për qëllime politike dhe ka theksuar se ligji nuk mund të ndryshohet ose largohet nga përdorimi pa vullnetin politik të shqiptarëve. Ky ligj është arritur me konsensus, është arritur me debat të jashtëzakonshëm. Është ligj që buron nga vetë marrëveshja paqësore e Ohrit si një dokument i rëndësishëm të veçantë me garanca ndërkombëtare i mbështetur nga Europa, Amerika, NATO-ja dhe sigurisht që Komisioni i Venecias si material është dorëzuar për një mendim dhe ne vlerësojmë mendimet që janë dhënë nga ky komision. Kryeparlamentari Talat Xhaferi po ashtu ka siguruar se ligji nuk mund të ndryshohet pa vullnetin e shqiptarëve, pasi pa deputetët shqiptar nuk arrihet shumica e banditerit në kuvend. Në aspektin esencial duhet patur parasysh se ka grup ligjesh të cilët nuk varen vetëm si nga shumica e përgjithshme, por ka nevojë për shumicë dyfisht në të cilën grup ligjeve vjen edhe ligji për përdorim të gjuhëve, që nuk kupton se për skaj shumicës duhet ketë edhe shumicën e dyfisht gjithësisht të parimit banditerit të respektohet, dhe mendoj që çdo një që mendon se do të hynë me procedurë të ndryshimit dhe plotësimit të ligjit, duhet ketë parasysh që duhet siguron votimin e dyfisht gjithësisht. Ditë më parë, Komisioni i Venecias ka publikuar vërejtje dhe rekomandimet për ligjin e përdorimit të gjuhëve, ku theksohet se ligji në disa fusha është shumë imponues dhe rigoroz në aspektin e gjobave dhe sidomos në gjyqësor, dhe për këtë arsye duhet të pezullohet përkohësisht.